Vrau fqinjin brenda makinës për nder. Gjykata merr vendimin për të dyshuarin. Ka dalë sot para gjykatës së Durrësit Ndue Zefi, 38 vjeçari, i cili akuzohet për vrasjen e fqinjit të tij mëngjesin e kësaj të diele në zonën e ish-Kënetës në Durrës. Arrest me burg u vendos nga gjykata ndaj tij, duke bërë që të qëndrojë në qeli në vazhdim të hetimeve. Zefi u dorëzua në policinë e Shkodrës mëngjesin e kësaj të marte. Ai ishte strehuar në qytetin Verior pas krimit të kryer. Viktima u gjeti vrarë me armë zjarri brenda në makinën e tij tip Benz, si shumë larg banesës së tij në lagjen numër 17, vetëm pak metra larg shtëpisë. Rezulton se Zefi i ka bërë prit fqinjit të tij para banesës duke e ruajtur teksa po kthehej në shtëpi për të hapur zjarr kundër tij. 38 vjeçari e qelloi me 5 plumba shënjestrën, por vetëm njëri prej tyre e kapi dhe i rezultoi fatal. Bazuar në dëshmitë e fqinjve, rezulton se Ndreca dhe Zefi shoqëroheshin her pas here me njëri tjetrin, pasi ishin dhe fqinj. Madje pak orë para krimit ata kishin qenë në një lokal duke pirë, ku befas ka nisur të zihen dhe konfrontohen fizikisht. U desh ndërhyrja e klientëve të tjerë të lokalit për t'i ndarë. Mëtej Zefi u largua i pari nga lokali kur mbeu armën që mbante në banesë dhe i bëri prit Ndrecës duke e pritur derisa të kthehej për në banesë, ku dhe hapi zjarr drejt tij. Pas kësaj ai u largua me shpejtësi, ndërkohë që vazhdon ende të jetë në arati. Gjatë marrjes në pyetje, Zefi ka pranuar se e ka vrarë 45 vjeçarin për çështje nderi. Ai tha se me viktimën njiheshin prej vitesh për shkak se kishin jetuar në fshatin Adriatik të Kurbinit. Po ashtu Zefi ka dëshmuar se e konsideronte njeri të besuar, por se kishte prerë në besë. Kisha dëgjuar llafe të ndryshme që kanë të bëjnë me çështje nderi, dyshoja se më ngacmonte gruan. Para krimit i kërkova llogari në lokal, por reagoi me arrogancë. E humba toruan, por e kishte hak plumbin, tha Zefi në polici.